Si do t'jetë moti gjatë ditës së sotme 15 qershor, sa do t'jenë temperaturat? Për ditën e sotme 15 qershor 2026, vendi ynë do të dominohet nga një mot i qëndrueshëm, ndërsa nuk pritet reshjeshiu në asnjë nga qarqet e Shqipërisë. Sipas Institutit të Gjeoshkencave, temperaturat e ajrit do të shënojnë vlera tipike verore. Në zonat bregdetare temperaturat minimale pritet të zbresin deri 19 gradë Celsius, ndërsa maksimalet do të arrijnë në 30 gradë Celsius. Në vendet e ulta, termometri do të luhatet nga 16 gradë Celsius në mëngjes deri 31 gradë Celsius gjatë orëve të mesditës. Ndërkohë, në zonat malore temperaturat do të variojnë nga 13 në 27 gradë Celsius. Sa i përket erës, ajo pritet frymë me intensitet të lehtë deri mesatar në pjesën më të madhe të territorit.